Edi Rama po ndështon me strategjin për të akuzuar opozitën për punte pista që bën vetë. Dështoj me prokurorin që e mbajti në kontrol 2 vjetë për një akuzë qesharake dhe të gënjeshtërt për sulmuar Partinë Demokratike dhe liderin e opozitës. Dështoj me shqiptarët, të cilët e kam bërë personazh mallkimesh dhe barcaletash, e dështoj madje edhe me mediat ndërkombëtare prestigjioze. E gjithë këta, shqiptarët, media dhe prokuria politike e din për fakt të vërtet, të provuar nga drejtësia amerikane, se fotoja e Edi Ramës me Barack Obama është kryer përmes një kontributi të palishëm prej 80.000 dollarësh amerikan. Të gjithë e din se për atë foto Edi Rama u paraqit si gruaja e shtetasit amerikan Bilal Shehu, i cili sot është i dënuar nga drejtësia amerikane bashkë me shtetasin tjetër amerikan William Argeros për përdorimin e fondeve të huaja në zgjedhjet amerikane. Tre persona janë përgjegjës për foton e Edi Ramës me Barack Obama, e cila u krye në përmjet i kontributit palishëm prej 80.000 dolarësh. Bilal Shehu, William Argeros, Edi Rama. Dy prej tyre janë tashmë të dënuar nga drejtësia amerikane. I treti, Edi Rama, vijon të jetë mbi ligjin. Sot, ironia për ta paraqitur Edi Ramën si gruaja e Bilalit nuk mjafton më. Ne jemi këtu për të theksuar se pas dënimit të dy bashkëpunëtorëve të tij, Bilalit dhe Argeros, i takon Edi Ramës të merret si pandehur sepse shuma prej 80.000 dollarësh vjen nga një burim i palishëm dhe nuk është deklaruar as nga Edi Rama e as nga Partia Socialiste. Qytetarët presin që drejtësia shqiptare të mos jetë e anshme. E dyta, për të nxjerrë të vërtetën e financimit palishëm të fotos 80.000 dollarësh të Edi Ramës, sot kërkohet vetëm standardi i drejtësisë amerikane.